Besim plot se mund t'ja dalin përballë Italisë në kampin ku qezi ka optimizëm, sipas mbrojtësit Arlinda Jeti, dueli me Italinë nuk do të jetë më i rëndësishmi për kombëtarin shqiptare, por skuadra e Silvinius do të luajë njësoj në të tre takimet e grupit. Atmosferë pozitive dhe një frymë optimiste në prag të ndeshjes me Italinë. Kuqezinët kanë besim se do të bëjnë mirë përballë Italisë, donse të kaltërit janë kampionët në fuqi. Në konferencën e zakonshme për shtyp, këtë herë ishte Arlinda Jeti, i cili mes të tjerash theksoi se dueli me italianët nuk është më i rëndësishmi, por në të treja takimet përfaqësuesi shqiptare do të shpresojë deri në fund. Presat janë si me ndeshje me Italinë, si ndeshje tjera. Unë besoj që në futboll mund ndodhë gjithçka. Ne do japim maksimumin, fund ta shohim ç'a del, po si lojnë e parë, si lojnë e fundi mundohë me arritë rezultat pozitiv. Ajeti dhe Ismaili janë një balotash të forcë se cili do të ketë një vend titulari në qendër të mbrojtjes. I pyetur nga gazetarët, Ajeti tregoi se është në formën e tij më të mirë, por në fund fjala i takon trajnerit Silvinio, se cilin do të sjellë që nga minuta e parë. Mundona gjithmonë me qenë pranë ekipit, a do luaj, a jo, atë vendos treneri. Të mbështes kombëtarën dhe nga jashtë fusha dhe nga fusha nëse luaj. Arlinda Jeti është një prej 5 lojtarëve nga grupi aktual që luan për herë të dytë në kampionatin evropian me fanellën e Shqipërisë. Përveç tij, në vitin 2016 në Francë ishin dhe Etrit Berisha, Elsejt Hysaj, Amira Brashi dhe Naser Aliyi.